A je ty më kallzu drejt, ku ma ki lon Dafinën? Çfarë burri mor je ti që s'munesh me rujt fejumën tonë, a? Çfarë burri je ti? Jam në siklet diçkas. Se për burrë, çka ka krizë? Ama nëse jeni burra, shkoni te ai nëse jau morë. Qysh o baba, qashtu edhe i biri, njejt, pis ai, pis ti. A pse s'e kom pru punën në mja shtre dorën gjithë kujna? S'ke mja shtre, o babë, sa që jam gjallë unë ja. Për kënë e ki fjalën tezja Remzije? Për Destanin. Mos mi ke nxjerr ato në bankë me kartel? Çka ma një mu, çka ma një mu, ku na i ka Ha? Po nuk një për njeri gjallë nuk një unë. Po shkoj me një farë veni, e di vetë unë. E ata dy shokët e tu tjerë, as po vina? I kam thonë, kam thonë po. Tadam! Çka ardhët moj këto? E mu mëre kush mund kuptu, o Haxhi Dritan? A i nive mas pari fjalët e Remzis atje? Remzia fol qashtu. Po as telefoni s'o ka ma qelë bre, mos e ki naj numër t'ri, ku muj me lyp, shumë po më vyn urgjent. Ditën e mirë. S'e di çfarë pune, po... Faleminderit shumë, nënë. Gjithë punë. Po. Ani, ani, shumë mirë pasi bërë. Hajde, a shkojmë e presim që atje, se që të u mërdhenëm. Hajde. Unë jam marrë me vetë diçka. Çka është? A mos e ka marrë vesh nëse një tuni për shpi? Bash qëta që duken si që qona. Gjithë kanë pare, gjithë kanë firma, ta në të kanë. O fes, vëllai jem kupton që nuk e kanë marrë shkoku jem ato. Po për çka bro? Që është femën e mirë në kosë aja, a? Po vëllai im është djalë i ri e ke pas ndë sevdo edhe jam zemër butë. Muj me ra pishmon, ej. Se që ky Besnik, krejt fajt i ka. Po to! Më duket se je tu m'ik prej orëve.